Përshëndetje o shpirta të bukur, o gra shqiptare kudo që jeni. Sot jam shumë e lumtur dhe kam kënaqësinë që t'ju shpreh dhe t'ju ftoj në një trajnim shumë të fortë për gjininë femërore, për që do zhvillohet në Tiranë në datën 23, 24 dhe 25, një trajnim treditor që do t'jemi së bashku nga shumë orë dhe ju ftoj bashkë me ju të sillni vajzat tuaja, akoma dhe çunat tuaj, të vini prind dhe fëmijë, dhe në qoftë se nuk ke fëmijë dhe ke nevojë të shikosh gjininë femërore dhe të shkëputësh zinxhirët nga e kaluara, nga plagët dhe travmat e së kaluarës dhe atë që ke qenë ti vajzë tek nëna jote, te gjyshja, stërgjyshja dhe 14 breza mbrapa, të ftoj te ky trajnim shumë i fuqishëm që gjithçka do jetë ndryshe nga kjo ditë. Ky trajnim është për ty, për gruan që mban shumë brenda saj, dhimbje të pashprehura, për atë zërin që nuk u dëgjua deri tani, që nuk është vetëm i joti, për travmat e trashëguara. Ndjenja faji, por edhe shumë dashuri për fëmijët e saj dhe sakrificat që bëtë të gjitha juve bashkë me mua, sepse së bashku do ndajmë përvojën edhe timen dhe ndryshimin si me shumë përpjekje dhe luftë të arrinja ndryshimin tim. Është për ty grua që e do thellësisht lidhjen me fëmijën tënd dhe e ndjen se plagët e tua po ndikojnë dhe tek ai. Në këtë trajnim do punojmë me plagët emocionale të grave, travmën që kalon nga brezi në brez, lidhjen e shenjtë nënë fëmijë dhe në qoftë se ke hyrë në rolin të je fëmijë dhe ke hyrë në rolin e nënës për nënën tënde dhe këto do të shikojmë në praktikë si e ke bërë dhe ti, ashtu si edhe unë, nga dashuria, çlirimi nga faji, zemërimi dhe ndëshkrimi, shërimin e brendshëm që sjell paqe në familje dhe do punojmë me fëmijën tonë të brendshëm. Ky udhëtim i shenjtë për ty dhe për fëmijën tënd. Vendi është i kufizuar, sepse grupi do jetë i vogël dhe i mbrojtur. Datat 23 deri në 25 maj në Tiranë nga Merita Cake, kërkoj nga ju të filloni të bëni rezervimet e vendeve tuaja se në bazë të personave që do marrin pjesë, do gjejmë dhe vendin e përshtatshëm. Prandaj po ja u them një muaj para. Më shkruani në Viber ose në WhatsApp tek numri 00 30 699 321 46 37 dhe më pyesni dhe për çmimin që do ketë ky trajnim. Vetëm një gjë do t'ju them. Është çelësi i zhvillimit tënd personal dhe i fillimit të re për jetën tënde në familje dhe të qëndrosh si femër në vendin tënd dhe të bësh shkëputje nga zinxhirët për nga paraardhësit tënd, të bësh dhuratë të paraardhësve tënd, mamit, babit dhe të tërë femrave nga mbrapa dhe fëmijëve të tu dhe të shkëputësh atë zhvillimin, mentalitetin që ka shkuar deri tani der të mos shkojë më poshtë. Ejani së bashku të arrijmë me energjinë tonë të bëjmë shkëputjen nga çdo gjë e vjetër dhe mos jesh ajo femra që të tradhton burri jot, të mos jesh ajo femra që je në mjerim, në sakrificë dhe të jesh viktimë, ose të mos jesh ajo femra që të kesh sherr e shamatë gjithmonë dhe nuk e kupton nga të vijnë. Prandaj, Ju mirëpres të gjithëve. Për më tepër më shkruani në WhatsApp ose në Viber. Ju dua shumë, ju falenderoj dhe për të gjithë ju më pyesni dhe nesër dita e mërkurë të merrni linkun në qoftë se jeni të interesuar sepse një pjesë do shikoni dhe nesër të shikoni që vërtet të kuptoni ku është përkushtimi juaj në bazë të jetës që keni bërë. Me disa ushtrime të vogla që do bëhen, do kuptoni shumë. Vendimi është i juaj, unë jam këtu për të ndarë gjithçka me ju dhe të nisem të vij nga Greqia vetëm apostafat për ju. Ju falenderoj.